DBA! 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 Une të kam sjell diçka, një dhuratë. Dhurata nuk është çaqe e madhe, është e vogël, po është shumë me peshë të madhe dhe me shumë me peshë të rëndë. E kam ditë që kemi performuar koncertin që re në anën tjetër edhe jena na valën ki after party këtu. E ke thonë video që krejt shqipet kanë me qenë pikrisht në Zvicër. What's up, Zvicër? Kjo është veç me konfirmu që me 28 prill kena me ardhë edhe me ngjyros kejt Zvicërën ku që zi. Samson Hall, Dubin Dorn. Ti ke qenë Kosovë, i ke pas Shqipet e Kosovës, Shqipet e Shqipërisë atje, e ke mbush stadionin edhe prej atje jetë të ka ardhë Shqiponia. Parën bërë, po, shumë. E vogër, në thash dhurat e vogër është, po që ka pe shumë të madhe. Ama e ka kuptimin shumë të mirë se shkru në Kosova e ka Shqiponjen, e jo ato gjera shtylla. E unë shëm kajtë të asari, yllin flamur mirë nuk rë, nuk ka hi e me ndani fi që kete ka njofë si ku që zi. Vlashko, unë e di që jemi në Avalon, tash përfundoj performanca jote, përfundoj koncerti, e di që jetoni e ka maksimumin, qështu do këty, krasim, do me thonë që i shedhe koncerte tjera, po organizimi gjithë shka. O kon knaqësi edhe o kon problemet, kom kalu mas mirë t'i dhejta. Për ko keni orë sot të këtu? U, mi, ka! Edhe u kon organizimi, po mbi gjitha edhe këta shqiptarë diasporës janë pak flakte, si të mas për muziken tonde. Oshtë mirë kur je mbreti hip-hopit edhe baba i hip-hopit? Amin, pilot qërët me vendosë të gjikua të sen, vetës për thëmë. Edhe pëse në kongë, thëmë. Yeah, kush o mbreti rebi? Po unë e se kush? Unë e kate, da ma të sotë. Veç qka kemi jeton krejt atëmve që e dojnë Viktorin, që e dojnë Unikatilin, që e dojnë të banë? Falimderit për përkrahje, edhe qështash ma herët kome vazhdu, edhe pse disa kishim pas qef mundal, pa një 2-3 vjetë i kom plan me kon krena. Unë për tëmë nëmën të ekipit një kafe me labin, falimderit shumë dhe respekt shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit, Vlaçko. Osh knatësi me pas fajtorin kryesor krejt asaj note e ati gjumbuzi që e pom të Unikatilit, fajtori kryesor është këto, jetoni, jetoni i Avalonit në Lucan. Jetoni, osh knatësi që mi bashkë me një kafe më lopi. Edhe mu më vjenë shumë mirë që erdhe e mure ku me na vizitu këtu pak, edhe që kje prezent live aty në koncert, edhe prezent këtu në Avalon Club. Jeton, nuk u kon edhe aq e lehtë kontakti edhe mënyra edhe çësia për me pru Unikatilin deri në Zvicër, por jo vetëm Zvicër, por me qu edhe në Gjermani, edhe në Suedi. Unë në fakt i pyes shpesh e klientat, se unë e kom në hap klubin, do me thonë jo për veti, po për klienta. Kështu që
i pyet shoh klientat çyshe tek e kon po doni me japru me sene shumica për tyne unë katili edhe kështu mora atë informata çysh me ran kontakt me to e përmjes e valit e rosh kontakt me to edhe shkova vizitova atje New York edhe basi që ja bona një ofertë edhe ata menduan se është edhe për ata korrekt edhe okay. Atëre ja nisa edhe këtu për në Europë, tash si jëmë të këqyrë edhe në Gjermani edhe në Suedi, qyrë të ati parës për mi bëndu koncerta, qyrë shkallu më pramë në Zvicër, mendoj që edhe atje kena me kallu së shumë. E di që Kosovë ka qenë, po në Shqipëri nuk ka qenë. Shqipëri nuk ka qenë. A pritet me kohë? E më bashkë shumë informata nuk muj me dhonë alo, ama besoj që... Diçka ka më bo. Diçka ka më bo. Si Avalon mundoni gjithmonë me pas edhe diçka të veçantë për tjerëve. Ashtu në mendoj të nëre gjithë mungon pak Avaloni kom qef me që një nivo ku klientat kur ta paguin edhe pijen edhe hymjen ose ta marrin një shishe të one me thonë e ka vlerën e vetë apo din. Unë nuk qyri me punu veç hajtë, mi marrë të punktarë edhe hajtë me bo një bramje së kërë gjithë, po kom qefë gjëherë me përmisu edhe gabimet e klienta u i këqyri komentat i për cjeli, ku nësë i pëlqenë të shka, kështët për më konë krejtë knoqë. Dere sa na po flasim mbram, veç i bjenë tash, së dhe djele, është po mbram ka qenë edhe për herën e parë ma sa pa uzës e Elvana Gjotë. Edhe Elvono që ajo është një këngëtore që klientat shumë e ardhurojnë, kështu që edhe për ato kombo të vepra dhe e kena ekskluzive për Zvicër në Avalon. Jeton të prifë të fati, të prifë të mbara, pashë suksesin me Avalonin, ashtu që ki pasë deri me sëtë, por suksesi bëhet bashkarish me ata cilët na shikojnë. Shqiptartë cilë të vinë edhe e vizitojnë. Ashtu. Faleminderit shumë edhe për juve, për gjithve, edhe për klientat që kënë pranë të Unikatili, faleminderit shumë, se me të vërdet ajo sala ku e kom bon koncertin, aty i pari ka qenë Unikatili që e ka performu një koncert, do me thonë, shqiptar, edhe kena kalu qaqë mirë që edhe Zvicrant në fund me thojshin adi një ka pëlqy atmosfera qesë shumë, se Zvicrant një mësu t'i pedin qëtësi e sene në shqiptartë. Jena pak gjithë. Kena qef me ndrysh edhe kështu që më ka orda dhe mu shumë mirë edhe për Zvicrant, se kena shumë komente edhe shumë jenë do me thonë përgjësi këtë në që. Unë këtu tash, kur kem prapë e përfundojnë prapë me koncertin, përshkak që mënyra e organizimit, unë vishdime të tonë për gëzimet, matë mdojet, përshkak që edhe vetë unë isha kesh ka herë për me hije, për me dalë, ku në fakt edhe Zvicran që ishë pakën mosh, të hapë këtë derën e të ambyllë këtë derën. Kështu që ka qenë organizimi, mu me thonë ma perfekt që kom mujtë me pëndë. Edhe unë i faleminderit ata kompaninë e salës shumë, se ju në cjellë shumë mirë me ne, edhe klientat dhe me thoni kanë pritë maksimum mirë. Edhe besoj që klientat ju ndohë këtë naqëm, edhe në tashmen kanë më do edhe ma shumë edhe ma të naqëm. Nuk e dyshoj ata. Okej, prej me edhe prej jetonit, edhe prej Avalonit, prej Unikatilit, përshëndesim prej këto, përjotojmë qëndërëni bashkë me një kafe me gandë. Ta shpedi ku du me konë, një milion rrugë, një milion vija, një milion opcione, cila melodia, me mujt një bonja, njëmi kopjet mija, e me mujt një qukja o shkep ditunia. Një milion rrugë, një milion vija, një milion opcione, cila melodia.